O jetë, ku do shkojmë sot? Sa dhurat e do mbash? Ku do shkojmë, zemë, pëse shano sot? Shumë Valentini? Shano, kështë Valentino, ka qënë nëjë luft, nëjë zhanë, nëjë zhanë e bukur. Ashtë ditë të dashuruarve luftu. Tek ditë, mu dashuru. Po. Kuj ka shku minja me bëshë të dalek? Se di. Hëpre të shiku është dhurata. Shiku është dhurata, hëpë në dalë. O rogje, seriosisht e keti, gjithë njerëzit kanë dalë. Dhe shë mu martu këtë unë. Në shaj bitë. Rogje, kam seriosisht. E shaj mos e këtë koli. A më dalë i bimi kafet pakëtë. Se kafe, me se kafe për 500 lek. A të është buk është paja, të zinë kërësha. Me shku me pëtrunë, më dalë. Se palesi e pësu të e gjithë që i tepë në tiranë. Palesi jam shumë, unë jam su që dalë të festoj si gjithë njerëzit. I karat. Ora, hajte i kim festoj mjo dru. Po mos. Gjithë vitë të uzonë dhe të kete një ditë. Një ditë. Ke fajt i që të vihun për mrapa, hikë bëj vetë se unë nuk vi. Mrapa djeli. Ciao. Shumë. Thank you.